Lidhje jashtë martese, ministri italian i kërkon falje gruas dhe Melonit. Ministri i kulturës në Itali, Gennaro San Giuliano, është bërë kryefjale medjave të huaja pasi u zbulua se kishte marrëdhënie jashtë martesore me një grua të famshme në rrjetet sociale. Gruaja Maria Rosa Bocchia publikoi disa dokumenta që sipas saj tregojnë se ajo ka punuar si këshilltare ministrit italian dhe ka marrë pjesë në udhëtime të shumta pune. Në një intervistë televizive, ai hodhi poshtë pretendimet se Bocchia ishte punësuar në Ministrinë e Kulturës, por pranoi se ka një lidhje mes tyre. Gjithashtu ai sqaroi se shpenzimet e udhëtimeve me 41 vjeçaren nuk janë mbuluar nga buxheti i ministrisë, por ishin shpenzime personale. I përlotur, ministri i Kulturës i kërkoi falje familjes për momentet e vështira që po përjeton, si pasojë tradhtisë së tij dhe presionit mediatik. Së fundmi, ministri italian dorëzoi dorëheqjen kryeministres Giorgia Meloni, por ajo nuk e pranoi.